O, realiteti po tregon që jo, nëse do të përgjigjesha në mënyrë direkte. Sfidat me të vërtetë janë të shumta, një pjesë dërmuese tyre nuk është se janë shkaktuar nga kjo qeveri, janë si pasojë zhvillimeve globale dhe qoftë mungesat në tregun e energjisë, rritja e çmimit të energjisë, pastaj rritja e çmimit të konsumit të përgjithshëm, nuk janë se janë shkaktuar në mënyrë direkte nga kjo qeveri. Mirë po, kjo qeveri po dëshmon pa aftësi në menaxhimin e këtyre krizave dhe kjo është duke rënduar edhe më tepër situatën edhe ashtu të rënë. Dihet që shteti i Kosovës është një shtet me një buxhet shumë të kufizuar, me një buxhet shumë të varur, edhe pse njëti vit pas viti gjithmonë është rritur, mirë po prapë se prapë nuk është se i përmbush nevojët e qytetare të Republikës e Kosovës. Mirë po në rrethanat e tilla, çdo qeveri duhet të gjejë mënyrën më të mirë që sadopak t'ja letësoj këto vështirësi qytetarë të Republikës e Kosovës. Edhe debati i sotëm në Parlamentin e Republikës e Kosovës, dëshmoj se kjo qeveri jo vetëm që nuk po ka aftësi, mirë po, po të regonë edhe një farë loje rezistence në idejt kreative që vinë qoftë nga partitë tjera parlamentare opozitare në këtë rast, qoftë nga shoqëria civila dhe vazhdojnë me ato tekat e saja që ne jemi ata që kemi marrë vullnetin e shumicës e qytetarëve të Republikës e Kosovës, ne jemi ata që qeverisim, nuk kemi nevojë për idejt e juaja nuk janë në favor të mbushjes së kacës së buxhetit të shtetit, domethënë më shumë janë të interesuar duket diva fiksimi i administratës aktuale për mi deponu parë, pra me bo së ma shumë pare cash në bëgjete. Pikrisht të gjë, ata pëjarin këti qëlimi, mirë po pëjarin dy forma. Një, duke mos u bëllafashuar me situatën e rënd ekonomike, rritin e qmime, si sa është të konsumit të përgjithshëm, dhe dy, duke mos realizuar asë një nga investimet kapitale, do më thënë duke imbajtur parat e bëgjetit Republikës e Kosovës të desinuar për të qëlimi të blokura. Dhe në këtë rast, normalisht që arka e shtetit do tjetë më mbushur, mirë po qytetarë do tjenë më të vartur dhe zhvillimet e infrastrukturore nuk do duke në askon. Dhe mendoj që kjo nuk është një qasje e durë dhe qasje e drejtë. Në rrethanat e tilla të krizës ekonomike, që qeveria Republikës së Kosovës edhe si kur të futej në borxhe, në kredite buta, për që ndihmuar qytetarë do t'ishtë një gjë që duhet të rëkitër. Në asni mënyrë që të mbanë parat të mbyllura në arkë, dërsa qytetarët të balafaqohen të vetë me pasojët e tyre. Qeveria nuk ka partner tjetër përveç qytetarët Republikës e Kosovës, mirë por në këtë rast nuk është duke i trajtuar si të tilë.